Dhe minutat në vazhdim do t'ja kushtojmë edhe konfliktit në lindjen e mesme, zoti Kulla. Gati 5 muaj nga nisja e këtij konflikti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës tashmë po angazhohen për ndërtimin e një porti në mënyrë që të ndihmojnë banorët e Gazës me ndihma humanitare. Duke patur parasysh lidhjen e pathyeshme që ekziston mes Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, a mundej Joe Biden ta parandalonte këtë luftë? Edhe njëherë, kur flasim për konfliktin në Izrael-Palestinë, do të shkojmë në origjinën e konfliktit. Pletemi e gjithë bota, jo vetëm ajo perëndimore, ka qenë dakord me një zgjidhje, e cila zgjidhje me dy shtete. Si kemi ardhur të kjo zgjidhje me dy shtete nga konflikti 48-ës deri tek marrëveshjet e Oslos 31 vjet përpara, është një histori e gjatë. Ka pas histori luftash, terrorizmi, luftë mes Izraelit dhe shteteve arabe, pastaj shtetet arabe u tërhoqën, krijuan rezistencën palestineze. Edhe erdhëm te koha e periudha e presidentit Clinton, 93-shin, 92-93-shin, kishte rënë komunizmi. Palestinezët e kuptuan që nuk mund kishim më bashkimin sovjetik mbrapa se nuk ekziston, dhe duhet të tuleshin në tavolinë dhe të merrni një rezultat. Fatkesisht, asnjëherë, le të themi, Izraeli nuk e ka pas seriozisht njohjen dhe krimin e një shteti, lejimin e krimit të një shteti palestinez atje në ato territore për cilat flitet. Sikundër, kjo sjellje ka bërë që le të themi, palët e moderuara brenda palestinezëve të humbin pushtetin dhe autoritetin brenda njerëzve të tyre, sepse ky projekt ka dështuar dhe kanë fituar palët, cilët kanë thënë që me që Izraeli nuk do të na njohë ne, edhe ne duam që Izraeli zhduket nga harta. Po, kjo është e qartë. Dhe këtu këtë ka lëvizja politike fetare Hamas e krijuar në 87-ën nga Sheha Ahmed Yassini dhe pastaj edhe lëvizjet e tjera Jihad Islamik që ka mbështetjen e Iranit, apo dhe lëvizja më duan eliminimin e njëra tjetrës. Jo, Hamasit të Izraelit... Ta përsërita, duke qenë që kanë dështuar marrëveshjet e mirë pranuara, dhe arsyet pse kanë dështuar janë të shumë fishta, por nuk jam dhënë në një herë njët, atëherë palët ekstremiste kanë marrë pushtetin. Tek Izraelitët është janë ultra-ortodoksët, të cilët janë e djatha ekstreme Izraelitët, e cila do zhduke në palestinezve nga tokat e premtuara dhe vazhdimin e zjerimit të kolonve në anën tjetër, dhe me këtë kanë mbajtur pushtetin, kanë rritur pushtetin dhe kanë ardhur në pushtet, përfshi këtu hebrejt e ardhur nga ish bashkimi sovjetik, ultra-ortodoksët e vendosur atje nga hebrejt sefardit, e shumë parti tjera, si që është edhe Likudi, partia historike të djathës izraelite, e cila drejtohet nga kryeministri Netanyahu, i cili është gjithashtu një eksponent i vjetër politik, dhe që duhet thënë, që në periudhën që u mbritën marrëveshjet me kryeministin Rabin, i përkisën një pjesë politike e cila nuk i njohu ato marrëveshje, por më vonë si kryeminist si ka thënë që po i njohë etj. Etj. Kjo gjë ka bërë që në anën tjetër të dështojnë gjithashtu ato vende të cilat kanë patur marrëdhënie arabe, të cilët kanë lidhur marrëdhënie të mira me Izraelin dhe kanë menduar që nëpërmjet këtij konstruktiviteti dhe kësaj sjellje atëherë arabët do të arrinë që Izraeli kundrejt njohje së dy anshme të vijë moment që të njohje dhe shtetin e Palestinës, gjë që s'ka ndodhur, kështu që kemi edhe një rri rreshtim të dy kampeve, kemi rreshtimin e kampeve brenda Palestinës, të thash edhe njërë të moderuarit dhe jo të moderuarit, okay. Po që sot lufta i ka bërë gjithë në një anë, dhe vendet arabe cilët e kanë kuptuar që kanë një Izrael politik i cili nuk ka ndërmend që t'i japë zgjidhje me dy shtete. Kjo e thellon krizën, sepse garanti për zgjidhje me dy shtete kanë qenë pikërisht SBA-ja dhe BE-ja. Okay. Dhe sot SBA-ja dhe BE-ja për arsye politike nuk mund dalin dot hapur kundra Izraelit. Pikërisht, prandaj bëra këtë pyetjen për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse do donin, mund t'i jepnin fund kësaj lufte? Nuk mund t'i japin dot fund. Sepse Tel Avivi, Jeruzalemi është i vetmi central politik i cili nuk i përgjigjet Washingtonit, nuk ka që bëjë Washingtoni Izraelit. Për kundrazi, për shumë arsye, do jeti detyruar të shkojë ta mbrojë. Kjo është dhe arsyeja pse prezenca ushtarake e vendeve të treta, cilët janë
për zhdukjen e Izraelit, e ngren shqetësimin e Shëbas, e cila duhet vendosur aty, por ndërkohë duhet të mos humbas edhe mbështetjen e arabëve. Pse? Ajo që ka ndodhur u tregua me këtë konflikt. U tregua që Iraku ishte qeveria e parë. Iraku, pra që është rindërtuar Iraku i ri me parat perëndimore. Qeveria e parë si aleati iranian i cili përkrau sulmin e Hamasit në 7 tetor. Pastaj ishte Algjeria, furnizuesi më i madh i gazit në Mesdhe, si gazi alternativ për mungesën e gazit rus. Pastaj ishin gjithë vendet e tjera, përfshi këtu edhe Katarin, që është një ndër aleatët më të mirë të Shëbas, Arabin Saudite, që është një ndër aleatët më të mirë të Shëbas, e tjerë dhe Shëba ndodhet në pozicion shumë të vështirë. Ndërkohë që Rusia gjithashtu ka një vendosje shumë të mirë dhe të fort aty në atë rajon, në Mesdheun Jugor, me bazat që ka në Siri, me lidhjet politike që ka brenda Izraelit nëpërmjet hebrejve ish sovjetik, pra ish rusë e tjerë, dhe mund të themi që situata e sotshme është do të jetë gjithmonë më shumë e paqartë për sa kohë zgjidhja ngelet vetëm armëve. Për 6 muaj Izraeli nuk ka arritur ta vënë në kontroll Gazën, për 6 muaj ushtria e Izraelit nuk ka arritur të vrasë asnjë nga liderët kryesorë të Hamasit. Kështu që janë vetëm jetë pafajshme ato që po Turqia po humbin dit pas dite. Shikon, ndoshta ju nuk keni kujtesë, por kështu ka qenë gjithmonë. Nuk është se ka ndodhur vetëm këtë konflikt. Që lufta, le të themi pasojat e luftës janë të pafajshmit, kjo dihet, nuk është se po ndodh vetëm. Kështu që po vazhdon një konflikt politik i brendshëm brenda Izraelit, sepse edhe situata politike brenda Izraelit nuk është. Ka ndështuar në lëshimin e pengjeve, në lirimin e pengjeve, po vazhdon një konflikt politik dhe ushtarak mes Izraelit dhe Palestinës, i cili është zgjeruar edhe në Bregun Perëndimor. Më tha që deri tani nuk është eliminuar asnjë prej anëtarëve të Hamasit ose jo, lider kryesor. Dhe ajo çka po mundohet Perëndimi tash, Shëbat kryesisht, po mundohen të shmangin zgjerimin e konfliktit, sidomos me Libanin, sepse hapja një fronti dytë do ta vinte Izraelin në vështirësi. Por pse punisi ky konflikt? Ndërkohë kulla ishte shqetësimi se Irani do të përfshihej në mënyrë të drejtë për drejtë, por gjë nuk ndodhi. Ky ka qenë shqetësimi të gjithë atyre idiotëve që flasin pa ditur gjërat. Unë që ditën e parë kam thënë që këtu nuk është problemi Irani, sepse Irani nuk ka kufi. Nuk ka mundësi. Nuk ka kufi Irani me Izraelin. Izraeli kufizohet me arabët. Ajo gjë që ndodhi nuk do të ndodhte kurrë. Hamasi është një lëvizje politike sunnite. Është gjeografike është kjo? Hamasi është një lëvizje politike sunnite, jo shiite. Dhe çështjet gjeografike nuk janë të pakta. Që të përfshihet Irani mund të përfshihet vetëm drejt për drejt nga Libani me mbështetjen e Hezbollahut, por edhe Hezbollahut nuk përfshihen dhe ju e patë që nuk u përfshihen në këtë konflikt. Irani e ka thënë publikisht disa herë që ne mbështesim rezistencën atje, por nuk përfshihemi se s'kan si përfshihen, e aq më tepër që Gaza ndodhet në territorin ngjitur me Egjiptin. Egjipti është një fuqi e madhe ushtarake, ka 20 e sa shërbime sekrete, është aleat i Perëndimit, është aleat i ka njohur Izraelin 1979, është aleat i Arabisë Saudite, Jordania, e cila është gjithashtu në kufi, është aleat e Perëndimit. Dhe këto janë dhe vendet cilat kanë vuajtur nga pranvera arabe. Pra, të bëje pjesë Iranin vetëm për shkak të vokabularit publik, do thotë që ti nuk kupton se çfarë ndodh në terren. Dhe fakti që sot Hezbollahu nuk u përfshin drejt për drejt në konfliktin, por janë përfshin vetëm me bombardime që ka qenë gjithmonë kështu, domethënë sporadike ndër vite, që nga lufta 2006-s mes Hezbollahut dhe Izraelit. Tregon që Irani nuk ka patur dëshirë të përfshihet në luftime të drejtë për drejta, por i ka përdorur këto grupime si grupime proxy për një pazar politik diku tjetër. Dhe unë mendoj që drejtë për drejtë në Iranin e shohim vetëm në përdorimin proxy të grupimeve, siç kemi rastin e Jemenit. Sepse Irani, më lejoni ta përsëris edhe një herë atë që thash për Rusin, është gjithashtu një prodhues i madh i gazit dhe i naftës dhe ka pas dy arsye. Një, vazhdimin e komunikimit me demokratët në Amerikë për mundësinë e heqjes së sanksioneve që vënë gjatë kohës së presidentit Trump. Dhe dyta që është më rëndësishme, vazhdimin e mbajtjes së lidhjes së fortë me Rusinë dhe çmimet e larta të gazit dhe të naftës, se vetëm kështu mund të furnizohet dhe të fuqizohet makina ekonomike e Iranit. Dhe treta që është më rëndësishme
sa më shumë luftë këtë në lidhje me mesme, sa më shumë të tregojnë që ka rrezik nga Izraeli apo që jemi përballë një lufte të çënte etj etj, aq më shumë zërat opozitar në Iran do të shuhen dhe nuk do të ketë asnjë. Keni dëgjuar më ju kur ka filluar lufta në Gaza që nga Irani të dëgjojnë protestat grave, protestat të rinis kundër regjimit Iran. Shëndetërisht që nga zhdukur. Do t'i kula unë falenderoj shumë. Sikundër që kur filloi lufta në Ukrainë nuk dëgjojmë më për Covidin.